ka tha profesori ma herët. Se jemi toske, se jemi gek, jemi lis por me ty vdek. Se jemi toske, se jemi gek, jemi lis por me ty vdek. Nuk ka dhe as ka parti, që përçan këtë shqiptari. Nuk ka dhe as ka parti, jo, që përçan këtë shqiptari, jo, he.